Djali jem, ruju, mos o qa peshë, e ti dilshe nëpër katun e shitshe men. E çka u bo? E ku mu mshef tash? Kurrë nuk e kam menu që ka me ardh puna qështu. Që kje qu me peshë, shkojshe merrshe armë nëpër shoqni, e kam dit, e kam dit që ka me na ardhë një e keqe një ditë. Me pas ditë si sot, nuk e kisha bo atëherë. Po unë menova që nuk ka plumba mo mrena. E ja drejtova pushkën lumit. Qysh me ja mush Ismetit menen me familje që nuk e kena bo me qëllim këtë punë. Nuk kem qysh. Zoti na nimoftë. Babë, ju kom bo me vujt tonve. Po, na ke bo me vujt, po baba e di tash për tash që ti je tu e ni ma s'rani. E qysh mujna me kry këtë punë me ta? Duhet me prit pak, ndoshta Ismetit i mushet menja e na fal o bir. Nuk o reni që na fol hiq. Po edhe qështu nuk mujna me nejt na. E çka pa thu me bo tash? Nuk po muj me ju pa qështu o babë. Unë du me shku e me hi n'konak Ismetit. E n'dasht le të ma fal, e n'dasht le të m'vran. E qysh po menon me shku n'derë Ismetit a? Që ty be t'paskan lonë met krejt. Edhe qështu nuk shkon jeta. A pe sheh si m'shelën jena met krejt. N'asht. Veti ja kem bo. E tash duhet me duru. E mos me shku Ismetit n'derë. E me çu Zoti e mu taku me Ismetin mas pari nuk ka me të vra. Po me bo mu taku me djalin e tij që aty ka me të lanë. Ani babë, bile m'shilet kjo farë pune. M'duket nuk je ka di çka je ka folë.